Çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë? Fatalitet. Ku jemi? Në një centrifug, ku një vend si Britania për 9 vjet ndron 3 kryeministra, ne presim të japë një mandat 4, apo pret ai ta marrë. Dhe ideja e mbajtjes së tyre, me apo pa një konsensus të pranuar, funksionon sepse ndërkohë që ti mund të drejtosh gishtin kundër Ramës, ti thuash ik, se duhet hapësh krahun, kur e shikon Ramën përballë Berishës duket çuliri, thosh prit se ky ka akoma tartë, ky akoma s'ka dhënë gjysmën atyre gjërave që mund t'japi. Është një leadership politik që qarkullon dhe si askund tjetër. Një politikan që ka qenë president, ka qenë kryeministër, kthehet, bëhet deputet, pastaj do të futet prapë në të shkojë prapë në kryeministri. Një tjetër që ka qenë kryeminist, është bërë president, kthehet prapë kryetar partie. Ka një hierarki, edhe karriera në politik. Arrin kulmin, normalisht del. Ke dhënë çfarë mund të kesh thënë dhe kthehesh në jetën intelektuale nëse ke për të bërë jetë intelektuale. Këtu janë gati shkruajnë dhe kryetar komune prapë pasi ka qenë kryeministër. Mjafton ketë një parcel që ta komandoj. Dhe kjo metod, patriarkalizmi, bajraktarizmi, nëse do duham ta quajmë, ka prodhuar një situatë pa precedent edhe në rajonin e Ballkanit të mbushur me bajraktar, se në Europë s'bëhet fjalë, ku tre njerëz në 2025 do të jenë ke kutitë e votimit për fëmit tan që kanë lindur në gjysmën e epokës së tyre. Ne jemi njerëz që kemi votuar, unë kam votuar për të parë në 92-shin, kam votuar për Sali Berishën, siç votoi gjithë Shqipëria. Për Partinë Demokratike. Për Partinë Demokratike. Dhe tani fëmijët e mi do kem prap Sali Berishën ke kutia. Do kem prap Ilir Metën, do kem prap Edi Ramën. Sepse secili shikon tek tjetri nga këta të zezën dhe mendon që unë jam më i mirë se sa ky. Dhe askush prej tyre nuk do t'iki. Berisha thot ky është më hajdut, ky thot është ky është më plak. Ky tjetri thot këta janë më të qisë sa unë. Dhe çfarë bëjnë? Krijojnë atë, krijojnë dominancat dhe krijojnë dominancat dhe perceptimin që e keqja e tjetrit është favor për mua.